Nëshana ku me pizza, iske sa gjara kana, lakjeri visovica. Nëshana zgushat snuma, vor me qampen hëgia, sa el haur me dritë, cere të lia. Nëshana zgushat snuma, vor ka e kere qi, iske s'kar mish qakuqa, da të zgushan si. Biljarti se ghanu njere, ka qara më nacel, mi pa heq këtë tartu me shane në ngohacel. Martë hasela se van, gone vodë që tërqi, shumë e qana pare, parzëve cë vici. Me kenan kan gnella, sigaret i vëra, iske smarta uzuma, përni gëdi. Harur me tri vëra, ah që ka botër e curë. Iske se dach që ka kurna, bac mi bot në curë. Je varti gorëzarani, abidas bot has nere tanumen me kenan. Almolore kajn nere, di macën të gamarta, unë dhe vaqane lekine. Je varti gorëzarani, abidas haqa puri. Es mërë kur si sosna, herra khosi tak. Sa eld bene që rëna tarës me ahki znak. Shatan harmar aturra në karas kohkic. Sa el ashtë janna, bac perevic.